qendrën korrektuese në Lipjan ka graqe po e vuajnë dënimin për vrasje. Aty është edhe një grua e cila po e mban vitin e 17 në burg. Ajo por edhe monitorusit dhe zyrtarët e burgut kanë vërejtje ndaj panelit për lirim e kusht për numrin e vogël të rasteve që përfitojnë nga falja dënimit. Rëfimet e disa prej grave mund të ndiqni sonte në orën 22 në dokumentarin Pesha e Drejtësisë të realizuar nga gazetaria Trëndelina Ramadani. Nën përshëndetje nga bia jote të uroj ditë lindjen edhe sukses e shdosh zuti që bosh sa ma shpejt pra neve. Kartolina, tash 10 vjet, është dhurata më e çmuar e kësaj nëne. Kjo grua është duke vuajtur dënimin me burg prej 13 vjetësh për vrasje të bashkëshortit. Ma shumë ka përdur alkohole, vajzës mi ka ra 11 muaj, mi ka ra shkull. Dhe aksidentalisht, unë vishë kum dosht të më thamë me tutu se dishka, se nuk u konë qëllim që e ku menu ma përpara dishka. Kanë kaluar 17 pranvera që kjo grua i përcjell përmes kësaj dritare. E pajtuar me fatin e saj, rëfen se si erdhi deri taj moment kur privoj nga jeta bashkëshortin. Që qëtasht e den më këthyl qaj sen, kur se kësha bu. Qa kështë bu? Unë thash, veç ja e kësha lë me mytë mu, a unë dekan një. Për dalim nga këto dy gra, e treta po vuan dënimin për vrasje të shokut të burrit. Nuk ja këmë drejtu, besani, betohëm që nuk ja këmë drejtu ati Arman, betohëm familje, që si ja këmë drejtu, dhe që e këmë nëzër, në atë moment nuk e disi dhe veç ka kris Arman. Bababab, edhe kur aksi, këmë po vetë në tronë për toke. Në qendrën korrektuese në Lipjan, aktualisht janë 34 gratë të dënuara dhe në paraburgim. Aty mbajnë trajnime dhe punojnë me qëllim të socializimit. Një kërkesë vazhdueshme e të burgosurave është që paneli për lirim e kusht t'i merë për bazë më shumë rekomandimet e qendrës korrektuese. E në këtë pik, vërejtje kanë të gjitha institucionet që bëjnë monitorimin e burgjeve. Vërejtjet kanë të bëjnë edhe me faktin e numrit të vogël të faljeve nga institucioni i presidencës.